Jo, s'jam i martum. A në kërkim fatit hala, a? Jo, ende po. A ende? A ke dashtë najherë dikon jetë? të jo? Po, po, po. Sa vite e ke dashtë, person? S'e di, është në dy vite ndoshta. Po, simpatik kështu, apo? Po. A më duron, sot, sa e kujton? Shumë herë e kujtoj. Po, Shumë herë? Po, po. Pse? S'kom pas guxim me shpreh. Po, normal, kisha dasht me qenë. Edhe gjithë pasurinë e kisha jep, veç me konë me to, po s'është e mundur me konë. Edhe është pendu prej asojna, se dhe feja na lejon që nëse konë martume me morë. Edhe do mas do viteve, edhe feja ju na lejon me morë grue, e fjala. është qëllimi. Në pikën kryesore. Okej. A vonë sa si vështirë profesioni puna që e bëni si, domethënë, domethënë sigurim me punu. Nuk është shumë e vështirë. Është e lehtë, s'është shumë e vështirë. Është, a ke ndërrim të natës që punon? Jo, jam gjatë ditës. Gjatë ditës, Po. që natën është ma vështirë me punu sigurim, më duket. Po, më natë. Rona e natën me punu. Jo, një dy herë, tre herë. Dy herë ose tre herë. Po, të punoj sigurim, nuk o që s'mush me pas kërcënime prej njerëzve ose naj fjalë, që ka ndodhë najherë me pas naj... Ka ndodhë, po shumë, shumë pak. Cili ka një rast ma i vështirë që ki përjetu ti, si në punë? S'më kujtohet bash mirë, veç rasti që ka thonë jo, t'i jepi shtatë shkelma, shtatë boksa që ka thonë diçka. Unë diçka për uh, ato diçka ka pos. Diçka për numër telefonit, dhe s'di për çka kom pyetja. Qashtu ka qenë rasti. Ka thonë qytetarit ka thonë që Ai ka thonë që kishe mos fol, ti mos u përzi diçka. Ma më ti ka qenë. Po, ki pas një kërcënim që unë Po. Po sa të gjana aty. Po. A ke ndonjë në polici? Jo. A të ka bo kjo që ti mu konë pak ma i tërhekun në punë që mos e pas sigurin punën ku punon? Jo, s'më ka bo fort, s'më ka bo shumë përshtypje. Mos se kom taku ato, as kurgjë, as se njoh mos. Po që thash, është punë, nuk është shumë e lehtë. Jo, ka shumë, ka me shumë njerëz e ka punë. Do jenë ma të kuptueshëm, do jenë ma që bëjnë probleme ma shumë. Ai kolegu më ka tregu që një prej ditëve kam pos më rreh do, tha ndërhyna tha kështu me dhe me dur kështu. Edhe ai largova, si ka po më rreh, si lash më rreh. E kështu ka ndodhur, po rastet më më pak të janë. Po. Në rast tjetër veç kësaj që ke pas? Rast tjetër. Ka ndodhur po, që është pak më i vështirë që ka qenë. Dhe dy persona kanë pas më rreh mes veti. Po. Po krejt jemi organizu krejt, që jemi konë atë punëtorët, edhe kemi, s'i kemi lanë me rreh. Tani çdo herë paqësor që mos po, marrë drejt e dhuna. Po normal, po. A kështu nga jeta private je i martu? Jo, s'jam i martu. A në kërkim fatit hala, a? Jo, ende po. A ende? A ke dashtë najherë dikon jetë? Jo. Po, po, po. Sa vite e ke dashtë, person? S'e di, është në dy vite ndoshta. Ke qenë i fejum? Jo, si i fejum. Lidhje. As në lidhje. Vetëm e ke pas simpatik kështu apo? Po. A ndërron sot sa e kujton? Shumë herë e kujtoj. Po, Shumë herë. Po, po. Sa s'u realizu kjo dashuri? S'e di as. Ke pas atë guximin me shpreh apo si? S'kam pas guxim me shpreh po. Qashtu. Pse? S'kam pas guxim me shpreh. Për shumë arsye. Shumë arsye. Po. A takon sot në qytet, a e sheh? Po, shumë herë e sheh, po. A e përshëndet, a ki guxim me përshëndet? Po, e përshëndet, po. Cila është ajo përshëndetja që e bon asaj? Ma e veçantë? Po. S'po di, vëllai. Për shembull, si e përshëndet? S'po di si qysh me ta të spjegue, s'po di. Si shoqe apo thjesht? Po, qashtu po. Kështu keni bisedu me to? Po, kam bisedu. Keni në rrjetet sociale? Jo, ashtu jo. Veç kam bisedu kështu. Vetëm live? Po. Në telefon diçka? Jo, ashtu jo, veç live po. Sot sa kishe dashur me qenë me to të rrimë bashkë. Po normal kisha dashur me qenë. Edhe gjithë pasurinë e kisha jep veç me kon me to, po s'është e mundur me kon. Pse s'është e mundur? Tash s'muj me tregu para kamerave, po për çfarë? Për çfarë intervistë, çka i kishe thonë? Asaj se na ndjekim goxha shumë. Çka i kishe thonë? Po. I kisha thonë gjithçka do të jepja veç me konë e imja, po s'është e mundur. A nuk është e mundur? Jo, s'është e mundur. Po kur s'i dihet jetës? E di për çfarë arsye s'muj e cek para kamerave. A, okay. S'është e mundur për çfarë për arsye ndryshme. Të më thojmë, jeta vazhdon. Po. Kështu që ti bëhu, bëhu burrë edhe vazhdo me dash dikon që ti e meriton me dash, edhe Po. që mundesh me lidh. Edhe ashtu s'jam shumë e vjetër, i kam 36 vite i kam. Po i ri hala. Po. A, a dikon, cila kish me qenë një femër për ty që të kish bo për veti, për shembull? Shkrujem pak atë modelin e femrës. Si kish me qenë? Po, me konë, mos me konë shumë e, e vogël me trup, me konë pak më e madhe me trup, edhe me konë, bukuria s'është shumë e rëndësi, po, më përshtot mes vete. Mes vete? Po. A të kish pengu e kalumja një femne nëse ti e kishe dasht, me marrë për gru? Jo, as, as, aspak hiç. Jo. Jo, s'më kish pengu, jo. Se disave meshkujve i pengon e kalumja. Nëse për shembull ka qenë e martume, Ka qenë lidhje me dikon? Po. Ka qenë lidhje. Po. Edhe është pendu prej asojna, se dhe feja na lejon që nëse ka e martume me marrë. Edhe do mas do viteve, edhe feja jonë na lejon me marrë për grue, e fjala. Është qëllimi. Sa ka sot femra të hajrit në Kosovë për me marrë taman gru? Mendoj, mendoj që pak. Pse po thu pak, a? Tash s'e di, ama qashtu mendoj unë. Ka mundësi që ka edhe ma shumë, sa që mendoj unë, po mendoj që pak. Çka kishe thonë, në fund, gjithë atyre që po na ndjekin, që janë kërkim fatit, si ti. Gjithë atyre meshkujve. Ju dëshiroj suksese, po. krejtve. Edhe le të marrin dikën që në fund fundit i bjen ma s'miri. Qysh e don vetë. Qysh është i knaqun krejt jetën me to. E ndërëm, unë të uroj fat ty. Faleminderit shumë. Je n'moshën që mundesh me pas dikon që ti e meriton. Po, faleminderit shumë. Të uroj ma të mirat në jetë.